Situata e COVID-19 në vendin tonë po një rënje të rasteve pozitive. Antarja Komiteti Teknik të Ekspertëve, Ugena Tomini, thotë se kjo vjen si efekti masave kufizuese që janë ndërmarrë në vendin tonë. Aktualisht, Shqipëria po përjeton një ulje të numrit të rasteve pozitive, ndërkohë edhe pozitivitetit përkundrejt mostrave të testuara në 24 orë. Janë efekte të masave ndërhyrëse në 4 deri në 6 javë sipas projeksioneve të impaktit që kanë masat ndërhyrëse. Sigurisht që të gjithë masat në kompleks së bashku përforcojnë më shumë masat ndërhyrëse përkundrejt transmetimit të uljes së transmetimit të infeksionit. Dhe ndërkohë efekti këtyre masave reflektohet edhe në pozitivitetin e ulur. Tomini tregon se momentalisht 63% e kapaciteteve spitalore janë të ezauruara. Dhe rastet spitalore kanë pasur një rënje përsa i përket rasteve të rënda në hospitalizim, dhe keni parë që rreth 63% e kapaciteteve të mështretër janë të konsumuara në shërbim të popullatës. Pra themi që kemi dhe një ulje të hospitalizimeve, pavarësisht që numri i rasteve të vdekjeve ka qenë i qëndrueshëm. Sa i përket variantit të ri të COVID-19 që po qarkullon në Britaninë e Madhe, Eugena Tomini thotë se ka nivel transmetueshmërie të lartë. Sigurisht, ne kur flasim për mutacionet të COVID-19, jemi brenda grupit të viruseve të koronaviruseve të klasifikuara, dhe ndërkohë virusi i ri COVID-19 i hyrë që nga 2019 dhe rishtas, mutacionet të tjera kanë ndodhur edhe më përpara, por duket që kanë nivel transmetueshmërie të lartë. Të njëta teknika diagnostike për sa i përket konfirmimit për COVID-19 po ndiqen edhe për të kryer diagnozën e mutacionit të ri, e versionit të ri të COVID-it. Aktualisht në vendin tonë po kryhen testimet e shpejta për qytetarët me shenja klinike deri në ditën e 5, por gjithashtu ka një kombinim dhe me tamponin klasik. Sa u përket festave të fundvitit, Tomini këshillon që të festohen vetëm brenda familjes së ngushtë. Janë festa, duan festuar sepse jeta vazhdon, por këtë vit ndryshe. Festa do të kemi edhe në vijim, sigurisht që të festojmë brenda familjes së vogël për të ruajtur së më shëndetshëm njerëzit e afërm dhe familjen e ngushtë. Është shumë e rëndësishme kjo.